Parliamentarium. It's a great pleasure to be here today. Thank you, Mr. Chela, for inviting us all to join. Për ju bashkuar në këtë aktivitet, vlerësoam shumë komentet tuaja dhe Luigi ju falenderoj gjithashtu për komentet tuaja. Sërish e gjeve tentime në dakordsi dhe më duhet ta them para së gjithash që Luigi ka të drejtë që 2020 është një vit, vit i madh për Shqipërinë, për shtegun e saj europian, për antarësimin e saj. Dhe jemi gjithashtu të nderuar që ndodhemi këtu për krahin një miku të madh dhe shteti të madh si Shqipëria. Dhe ndërsa ju bëni ndryshime që janë nevojshme, të gjithë ne kuptojmë që reformat që po ndërmerren janë teje të rëndësishme, por gjithashtu janë teje të vështira dhe në një kohë si kjo është e nevojshme që miq të jenë më të pranishëm, më shumë se kur, dhe për këtë arsye jemi të kënaqur që ndodhemi këtu. Reforma në drejtësi solli ndryshimet të rëndësishme në sistemin e dikes penale të Shqipërisë dhe tani është koha që prokurorët të rifitojnë besimin e publikut. Është një mundësi që ata të cilët janë të përkushtuar në konceptit të drejtësisë dhe shërbimit publik të sigurojnë që ndryshmërinë dhe suksesin e reformave. Muajt e fundit kanë treguar se ka shumë individ heronjë që po i përgjigjen thirrjes për t'u bashkuar radhëve të sistemit të drejtësisë për të shërbyer një qëllimi më të lartë. Ndërmjet atyre janë ata që u përgjigjen thirrjes, që u betuan për të bërë pjesë e prokurorisë speciale, si dhe ata që aplikuan për të qenë drejtori byros kombëtare të hetimit. Ne jemi mirënjohës për përkushtimin dhe për guximin në sipërmarrjen e kësaj detyre të vështirë. Themelimi i prokurorisë speciale dhe i BKH-s është një hap vendimtar shumë i rëndësishëm për krimin e një spaku funksional që do të ketë një qasje proaktive ndaj hetimit dhe ndjekjes penale të krimit organizuar dhe korrupsionit. Si antare e NATO-s dhe aspirante për BE-n, Shqipëria duhet të mbrojë shtetin ligjor. Kjo nuk është një zgjedhje, kjo është një kërkesë. Dhe ne jemi të kënaqur që ndrojmë krah Shqipërisë nësa ju merrni përsipër këtë kërkesë. Kjo duhet i jap fund pa ndëshkueshmërisë edhe korrupsionit, sepse këto janë dy pengesa që po e ndalojnë Shqipërinë që të bëhet aq e madhe sa ç'mund të jetë dhe nga magneti i investimeve që duhet të jetë. Ne mirëpresim zotimin e shprehur nga prokurori Çela për të nxitur mendimin strategjik në luftën ndaj krimit, si dhe për të përmirësuar efektshmërinë dhe kapacitetin e sistemit të ndjekjes penale. Në vitin 2019, prokuroria e përgjithshme punsoi 21 koordinator në ndihmë të viktimave. Në muajin shkurt, Këshilli i Lartë i Prokurorisë pranoi 10 prokurorë të rinj dhe secili prej tyre u betua për të mbrojtur kushtetutën. Fakti që ka shumë individ kanë bërë përpara për të qenë pjesë e shërbimit të ri të prokurorisë, është dëshmi e premtimit të reformës në drejtësi. Përkushtimi i tyre ndaj shërbimit publik do të jetë forca që sjell ndryshim në Shqipëri. Falenderoj secilin prej jush që i është përgjigjur asaj thirrje në emër të vendit tuaj dhe timit. Do doja gjithashtu të përmendja rëndësinë e bashkërendimit. Konferenca e sotme tregon se bashkërendimi është thelbësor për zbatimin e suksesshëm të reformës në drejtësi. Secili prej krerëve të institucioneve që do të flasë të mëngjes, mund të përfaqësojë një institucion të pavarur. Të pavarur? Po, por jo të izoluar. Unë ju bëj thirrje që të vazhdoni të komunikoni me njëri tjetrin për të forcuar dhe rritur në maksimum aftësinë tuaj për të ofruar drejtësi. Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të ju ndihmojnë në këtë detyrë dhe në funksionet e tjera vendimtare gjatë vitit të ardhshëm. Konkretisht, ekipi ynë i Opdatit është përkushtuar në mbështetjen e sistemit të ndjekjes penale me një grup trajnerësh nga New Jersey, të cilët janë të angazhuar për të ndihmuar Shqipërinë gjatë 12 muajve të ardhshëm. Ne do të punojmë me ju për të forcuar aftësitë e prokurorëve që kanë kaluar rivlerësimin kalimtar për të trajtuar dhe parandaluar veprimtarinë kriminale. Ne jemi përkushtuar për të ndihmuar në zhvillimin e koordinatorëve të sapo rekrutuar në ndihmë të viktimave për të siguruar mbrojtjen e të drejtave të njerëzit për viktimat e krimit. Ndërsa ecni përpara në zbatimin e nismave të reformës në gjyqësor, dua të ndaj një citim
që përmbledh mënyrën e veçantë me cilën prokurorët mund të shërbejnë publikut. Citimi është nga gjykatësi George Sutherland i gjykatës së lartë të Shteteve të Bashkuara, i cili shkroi këtë për prokurorët. Prokurori është në një kuptim të veçantë dhe shumë të qartë shërbëtori i ligjit. Qëllimi i dy fishit të cilit është që fajtori nuk do të shpëtojë dhe i pafajshmi nuk do të vuaj. Ai mund të ndjek penalisht me zell dhe vrull, dhe ai duhet ta bëj këtë vërtet, po ndërsa mund të jap vendime të rënda, ai nuk ka lirin të jap vendime të gabuara. Mbetet po ajk detyrë e tij që të përmbahet nga përdorimi i mënyrave të pahishme, të llogaritura për të prodhuar një dënim të gabuar. Ashtu sikur se duhet të përdor çdo mjet të lishëm për të dhënë dënime të drejta. Për këtë arsye ju bëj thirrje që së bashku me partneret që ndodhen këtu, ju kërkoj që përpjekjet tuaja të pasurojnë parimet e përfaqësuara nga gjykatësi Sutherland në kërkimin fisnik të një sistemi të ndjekjes penale që i përkushtohet plotësimit të nevojave të njerëzve që ju shërbeni. Përdorni mjetet e drejta të reformës në drejtësi, merrni në dorën tuaj dhe përdorni fuqinë atyre të plotë për të bërë të mirën për cilën ju jeni caktuar të bëni. Mos lejoni fajtorët të shpëtojnë. Mos lejoni të pafajshmit të vuajnë. Shërbeni profesionit tuaj me nder, dhe Shtetet e Bashkuara do të qëndrojë krah jush patundmërisht. Faleminderit.